is banned in Albania, but I saw today. Gjosi është ndaluar në Shqipëri, por pash shumë njerëz sot që vinin mbaste. Në ekranet televizive kanë fakt gjova shumë njerëz që vinin mbaste në lajmet online që do të ishte gjithçka katastrofë, sepse natyrisht janë kërkim të lajmit të keq që është ushqimi i përditshëm. Megjithatë e humbën bastin, kështu që mos vini bast kur bëhet fjalë për mua, qeverinë time dhe marrëdhëniet tona me botën. Së dyti, pasi thanë se kjo do të ishte një katastrofë, kur kontributet po rriteshin, filluan të thonin që po si mund t'i menaxhojmë. Mundemi dhe do t'i menaxhojmë, sepse ashtu siç thanë në Rusilan, po punojmë tashmë jo vetëm me miqtë amerikanë, por po kështu edhe institution me, and we know very well, you know, if you këto institucione dhe e dim shumë mirë që në qoftë se do të gjesh njerëz që të ta bëjnë jetën shumë të vështirë kur shpenzon para, i ke këtu në këtë vërtetë. Don't forget what I have told you. I'm not the best one, but you haven't seen better than I am, and you'll never find a better one.